Pogradeci fiton në shtëpi me Besën e Kavajës me rezultatin 2-1. Ka qenë një ndeshje dominuar nga skuadra e trajnerit Adriana Bazaj, që nga minuta e parë e deri në fundin e takimit. Me këtë fitore, pogradecarët kanë tashmë 12 pikë, por më tepër se pikët e grumbulluara deri më tani për kryepankinën liçenore e rëndësishme është se grupi funksionon më së miri. Skuadra edhe për trajnerin Abazaj ka pasur ekuilibër në të dy fazat e lojës, duke treguar se ky grup futbollistësh është në gjendje të bëjë më të mirën. Pas fitores së kësaj jave me Kavajasit, trajneri Adriana Bazaj nuk e fshi kërkesën për ta renditur skuadrën në vendet e para të tabelës. Madje i pari pankinës shkon më tej kur thot se pas ndeshjes së fituar në fazën finale të këtij sezoni, të gjithë do të shikojnë një ekip akoma më të mirë, duke lënë kështu për të kuptuar se pogradecarët do të kërkojnë maksimumin në këtë sezon. Fitoria me Kavajasit ka rikthyer edhe një herë tjetër ekipin tek sukseset e tij.